Ju përshëndes të gjithëve dhe ju të ndiqni edicionin informativ këtu në Kanal 7. Bashkia Gjirokastër do të prishë çdo kontratë për kullotat në të cilat evidentohen vatraziari. Ka qenë kjo deklarata nën kryetarit të bashkisë Ylli Muho, që ndër të tjera ka bërë publike edhe dëmet e shkaktuara si pasojë vatrave të fundit të zjarreve të rënë në territorin e kësaj bashkie. Bashkia Gjirokastër do të prishë çdo kontratë për kullotat në të cilat evidentohen vatraziari. Nën kryetari i bashkisë Ylli Muho vë theksi në rritjen e përgjegjshmërisë së çdo blegtori që ka në përdorim këto parcela kullosore, pasi në shumë raste janë barinj që për të përmirësuar kullotat shkaktojnë zjarre me përmasa katastrofike. Unë sot akuzoj edhe një pjesë të mirë të qytetarëve të pandërgjegjshëm, kryesisht blegtor, të cilët nën efektin e bërjes mirë për kullotën, për ta patur në stinë e dimrit kullot të mirë të pastruar, i nxjerrin syt këtij shteti dhe këtij populli dhe këtyre qytetarëve duke bërë veprime piromanësh të pa denja dhe të turshme, do të thoshja se është katastrofike në këtë situatë të ngresh dorën dhe të vësh zjarr në ambiente të tilla. Mbrëm gjatë orëve të natës janë thirrur persona që dyshohen si të tillë, por janë në fazën që merren organet ligjzbatuese me këtë proces. Nga ana jonë, do të jemi shumë korrekt në atë që ka ne u kemi thënë në hartimin e kontratës, që nëse do të hasen vatrazjari në territorin e një kontrate kullosore, atëherë automatikisht kjo kontratë do të shbëhet. Zjarret e rëna dje në fshatrat Palokaste dhe Qesorat janë vënë në kontroll dhe më pas janë shuar totalisht falëndërhyrjeve në kohë. Për herë të parë dje rreth orës 12:20 u njoftua shërbimi zjarfikës për një vatër zjarri në fshatin Palokastër, pjesë e njësisë administrative të CEPOS. Menjëherë u bë angazhimi i gjitha forcave të shërbimit zjarfikës, të detashmentit të mbrojtjes rajonale të Gjirokastrës, të dy drejtorive tona të shërbimit publik dhe të drejtorisë bujqësisë, pra u ngrit një grup i mirë pune dhe filloi të menaxhohej situata. Për hir të së vërtetës ishte shumë e agravuar. Rrezikoheshin banesat e fshatit Palokastër, u rrezikua dhe shkolla e mesme Bilal Golemi pranë urës Kardiqit. Po kështu, ditën e djeshme, rreth orës 14:50, u njoftua përsëri për një vatër zjarri në fshatin Qesorat, pranë rezervuarit të këtij fshati, pjesë e njësisë administrative Lungjeri, morëm po të njëjtat masa. Në teren u grupuan tashmë edhe forcat të shërbimit zjarfikës të bashkisë Fqinje Libohov, forcat e detashmentit të mbrojtjes rajonale po e po, forcat e shërbimit zjarfikës, të cilët gjerasin ti falënderoj se kanë qenë heronjt e ditës dje, edhe gjithë grupi që unë përmenda pak më parë. Nuk bëhet fjalë për dëme materiale, bëhet fjalë për bimësi të djegur, për shkurre kryesisht dhe bimësi, të dyja së bashku shkojnë tek diku tek 20 hektar, në të dyja njësitë administrative. E rëndësishme është që nuk kemi pasur humbje në bagti, por katastrofike do të ishte që më tutje për banesa e të tjera e tjera. Jemi fragmentarizuar me këtë panoram që po ju them. Sot të gjitha forcat përsëri pas një shlodhje 2-3 orësh në mëngjes kanë dalë në teren, duke qenë që sot përsëri temperatura do të jenë të larta dhe mos shfaqet përsëri ndonjë vatër zjarri. Situata e zjarreve në Gjirokastër ka qenë përgjithsisht e qetë, me përjashtim të ditës së djeshme, ku janë vërejtur edhe dy vatrat më të mëdha. Strukturat ligjzbatuese po hetojnë dhe do të procedojnë çdo rast të zjarrvënies së qëllimshme. Policia e Gjirokastrës ka referuar materialet pranë prokurorisë rrethit ndaj një 59-vjeçari për veprën penale, shkatërim të pronës me zjarr nga pakujdesia, ndërsa nëpërmet tre persona që të gjithë të moshës 17 vjeçare janë dalur pasi kanë grabitur një turist zviceran. Një 59-vjeçar ka rënë në prangat e policisë së Gjirokastrës, ku akuzohet se duke djegur disa mbeturina ka aktivizuar një vatër zjarri. Policia përmes dijes e shtetasi me iniciale YD 59 vjeç, duke djegur disa mbetje plastike në afërsitë të pronës së tij në fshatin Valare, është aktivizuar një vatër zjarri dhe si rezultat është djegur një sipërfaqe toke me vreshtari.
Specialistët e hetimit të krimit në komisariatin e policisë Gjirokastër referuan materialet në prokurori për veprën penale, shkatrimi pronës nga pakujdesia për shtetasin YD 59 vjeç. Ky person, duke djegur disa mbetje plastike në afërsitë të pronës së tij në fshatin Valare, ka aktivizuar një vatër zjarri dhe si rezultat është djegur një sipërfaqe toke me vreshtari. Tuendër të tjera në njoftimin e policisë së Gjirokastrës. Policia e përmetit ka vënë në prang 3-17 vjeçar, të cilët akuzohen se i kanë vjedhur çantën një turisti. Sipas informacioneve, të ndaluarit janë shtetasit HC, FM dhe AP të 3-17 vjeç banues në përmet, pasi në bashkëpunim me njëri tjetrin i kanë vjedhur shtetasit zviceran DM 60 vjeç çantën e dorës. Specialistët e hetimit të krimit në komisariatin e policisë përmet kanë ndaluar tre të rinjt dhe kanë referuar materialet në prokurorinë e rrethit. Kaldrimi karakteristik i Gjirokastrës nuk do të kthehet më në identitetin e tij. Kështu u shprehur mjeshtri i Gurit Spiro Bezhani, i cili ka punuar për 33 vite në këtë profesion, ku i referohet gjendjes aktuale të situatës së krijuar si pasojë ndërtimit të rjetit të ri të ujësjellësit në qytet. Në pamjet e parë, mund të duket sikur jemi në themelet e një godine e cila mund të ngrihet rishtazi në Gjirokastër, por faktikisht këto janë punimet për shtrimin e ri të linjës së ujësjellësit në Gjirokastër. Aktualisht ndodhemi në zemër të pazarit karakteristik, ku siç mund të duket edhe nga pamjet, kaldrëmi është katruar totalisht, jo vetëm në këtë zonë, por në të gjitha lagjet e sipërmet të Gjirokastrës. Ndërkohë që afati përfundimtar i punimeve për rjetin e ri të ujësjellësit është data 17 gusht e këtij viti, por që me sa duket dorëzimi këtij projekti ngelet akoma për të parë. Kaldrëmi karakteristik pranë Odeonit të qytetit ka humbur plotësisht identitetin e tij dhe shkak janë punimet që po kryen për rjetin e ri të ujësjellësit, që në fakt kanë shkaktuar dëmtime jo vetëm në këtë zonë. Ndërhyrja është kryer kohë më parë, por ajo që vjet re është fakti se pranë kësaj zone nuk konstatohet asnjë mjet apo punonjës. Gërmimet kanë shkuar mbi 1 metër dhe situata paraqitet alarmante në kohën që jemi vetëm 14 ditë larg nga përfundimi i punimeve, gjë e cila është e publikuar edhe në tabelat informuese. Vetë banorët e kësaj zone shprehen se kjo situatë vijon prej kohësh dhe ende nuk dihet se çfarë do të ndodhë në ditët në vijim. Kjo bëhet qendra për komandimin e ujrave. Sa kohë kanë atë gjendje? Po vaje sa ditë. Besoni se Gjirokastra do ta ketë prapa të identitet original si që ka patur? Po duhet ta ketë më tani. Po se pati, haram të kemë. Mendoni... Gjirokastra është e bukur. Mendoni se do vi prapë kaldrëmi në gjendjen e tij të parë? Po paso da bien. Sa kanë filluar punimet? Këtu do bëhet ujë, thonë. Keni parë të tillë situate dhe në lagjet e tjera të Gjirokastrës më lartë si është gjendja? Po, ore, Dunavat i komplet kështu është. Pse? Ik në Dunavat, janë 20 ustadar atje që punojnë. Sa ka në atë gjendje Dunavati, sa ko? Po, një 2 muaj, 3 muaj, po. 2-3 muaj, po. Ndërkohë që kalimi automjeteve apo i këmsorve si... Jo, automjeti është blokuar fare sot këtu në urat të mëlla. S'kalon as urban, as makinë e vogël. Për shkak të këtyre punimeve? Po, për shkak të punimeve nuk kalojnë. Por pavarësisht rëndësisë së këtij projekti, i cili është i domosdoshëm për komunitetin, një gjendje e tillë e kaldrëmeve është e papranueshme, ndërsa rikthimi në identitet duket i pamundur. Të paktën kështu u shprehur Spiro Bezhani, gurdhëmbësi që ka punuar për 33 vite radhazi në shtrimin e të gjitha rrugicave apo sokakëve me kaldrëm në Gjirokastër. Mendoni se do vi prap kaldrëmi në identitetin e tij? Aha. Mballoma, ke hedh ndonjëherë mballoma në pantallona? Ashtu do bëhet prap. Po pse e ke këtë? Pa, leviza ju, po leviza nga vendi, zbëhet prapë që ka qenë. Kjo ndoshta që nuk ka mu stalar? Mere mete ka tani, mere mete a shubë, se mos është një gje e reqet, mere mete, diku do ullet, diku do rri a shubë, gropa. Prej sa ko është e mbani ju më në këtë lagje të qëndisur, po the, me kaldrëm? Ku që ka qëndisur? Këto duar, kam 30 vjetë që punoj janë në këto në rrugëra. Ku që ka bërë gjithë këto? Sa vjeç keni filluar ju kur keni punuar në... Këtu mu, këtu isha në Austria që më këtheva këtu në 20 vjeqë. Edhe sa më prishë jo, që erë demokracia që prishë dhe i këmë tu që more maratinë. Keni punuar vetëm në këtë lagje këtu apo dhe në... Të tërë more, ku që ka bërë pazarin para se të besh tani. Prapë kjo bë prapë, pa ato lullet e kjo e tëra, kjo e... Në të tëra legje mu, të tëra legje që janë bërë ka drëme. E, u plakëm këtu.
e s'naj dinjeri, që marim 150.000 lek pension. Punimet për jetin e rritë ujësielcit kanë krijuar jo pak anomalinë të gjitha lagjet e sipër me të qytetit, ku dhe qarkullimi ato mjeteve është ndërprerë për një periudhë të gjatë, përfshi këtu edhe atë të transportit publik. Në Shqipëri afërsisht 40% të personave që kishin kursyer preferonin të mbanin ato jashtë sistemit bankar. Zgjedhja për të mbajtur kursimet jashtë bankave shënoi rritje të shpejtë në krahasim me vrojtimin që u krye për periudhën 2017-2018, ku vetëm 26% e personave që kishin kursime preferonin të mbanin ato jashtë bankave. Preferenca për të ruajtur kursimet jashtë sistemit bankar shënoi rritje të shpejtë gjatë periudhës 2019-2020. Sipas një ankete të bërë nga Banka Qendrore e Austrisë, në vendet e Europës Juglindore ku përfshihet edhe Shqipëria, afërsisht 40% e personave që kishin kursyer preferonin të mbanin ato jashtë sistemit bankar. Zgjedhja për të mbajtur kursimet jashtë bankave shënoi rritje të shpejtë në krahasim me vrojtimin që u krye për periudhën 2017-2018. Ku vetëm 26% e personave që kishin kursime preferonin të mbanin ato jashtë bankave. Tendenca për të mbajtur kursimet jashtë bankave ka shënuar rritje në 4 vitet e fundit, edhe si pasojë interesave të ulta që ofrojnë bankat. Sipas vrojtimit, Serbia është vendi me preferencë më të lartë për të mbajtur kursimet jashtë bankave. Gjatë 2019-s dhe 2020-s, rreth 52% e personave me kursime kanë pohuar se preferojnë të mbajnë ato jashtë bankave. Përqindjet e lartë mosbesimi kanë edhe rumunët dhe kroatët me përkatësisht 22 dhe 24% të kursimtarëve që preferojnë të administrojnë ato jashtë bankave. Ekspertët e Bankës Qendrore të Austrisë, duke analizuar fenomenin, thonë se mungesa e besimit në sistemin bankar është një faktor kryesor në shpjegimin e preferencës të fortë të individëve për të mbajtur kursimet në shtëpi. Për më tepër, kornizat e dobta institucionale, cilësia e dobët e zbatimit të ligjit, si dhe një deportim i ulët i bankave në rajonet rurale, përbëjnë faktor të rëndësishëm që shpjegojnë zgjedhjen për para kesh. Tendenca për të mbajtur kursimet kesh në Shqipëri është materializuar me rritjen e qarkullimit të parasë jashtë bankave. Në fund të vitit 2020, jashtë sistemit bankar qarkullonin 344 miliard lek, sipas statistikave të publikuara nga Banka e Shqipërisë. Të dhënat historike tregojnë se në 2020-un në shënuar rritja më e fortë vjetore, me 53 miliard lek ose plus 18% që nga viti 2002, kur Banka e Shqipërisë raporton këtë tregues. Në raport me parangjithse, jashtë sistemit bankar qarkullonte në fund të dhjetorit 23.6% e totalit. Ky është niveli më i lartë që nga dhjetori i vitit 2008, kur u shënua një val tërheqjesh të depozitave në atë kohë, si rrjedhje frikës së shkaktuar nga kriza financiare globale. Niveli i parasë jashtë bankave prej gati 24% të totalit është shumë më i lartë se i mesatarës së Bashkimit Evropian dhe në rajon. Në Eurozonë, sipas të dhënave nga Banka Qendrore Evropiane, niveli i parasë jashtë bankave ishte rreth 9% e totalit, edhe në rajon ky tregues është më i ulët se 10%. Gruri konsiderohet si një nga kulturat kryesore të drithërave në vendin tonë, por pavarësisht këtij fakti fermerët jo pak herë kanë ngritur shqetësime mbi rendimentin e farës së tij, ndërsa specialistët apelojnë për më tepër kujdes gjatë kësaj periudhe sa i takon përpunimit të tokës buqësore dhe spërkatjes me pesticidat e duhura. Kualiteti i dobët i farës së grurit vijon të ngelet shqetësim kryesor për mjaft fermer në Gjokastër. Ky fakt është pohuar edhe nga specialisti Balil Bineri, i cili ndër të tjera thekson kujdesin që duhet treguar në këtë fazë, pasi është momenti që kjo kulturë kërkon një vëmendje të veçantë sa i takon spërkatjes në pesticide apo vaditje. Problematikat janë nga më të ndryshmet. Ka për shembull problematika e farës së pari, duke filluar qoftë me grurin, po edhe me tërshërën më pak. Gruri është sepse të dyja këto si kultura arrinë diku rreth 2000 hektar në rajonin tonë. Pra, në qoftë se do të para disa vitesh vetëm Gjirokastra mbi të rreth 5000 hektar grur. Por sidoqoftë përsëri janë kultura që zënë një peshë të rëndësishme specifike në tërësinë e sipërfaqes së mbjellë në rajonin tonë. E rëndësishme është përveç sigurimit të farës, respektimi i halkave, duke filluar që nga përgatitja e shtratit të mbjelljes, norma e farës, varieteti, që është i rëndësishëm gjithashtu, dhe pastaj pas sigurimit të mbjelljes, afati i mbjelljes është shumë i rëndësishëm, nuk duhet të kaloj përtej datës 30 nëntor, dhe pastaj një nga ato përkujtesit që çalon disi në rajonin tonë është luftimi i barrave të këqija,
duhet të kryhet spërkatja pas mbjelljes, për para mbjelljes, me preparatet që njihen, janë në tregun e inputeve, dhe pastaj një monitorim i vazhdueshëm i sipërfaqes së mbjellës, sipas fazave të vegetacionit, bëhet plehrimi me plehra azotike dhe luftimi i parrave të këqija, ndërkohë mbajtja nga dishmëria e rrjetit kollus është një detyrë e përhershme gjatë gjithë periudhës së vegetacionit të grurit. Ndërkohë që në lidhje me fazën e dytë të subvencionit me naftë të fermerëve, ai është shprehur. Jo, ne jemi në pritje nga institucionet përkatëse, është thënë që do të jetë pas 15 gushtit, ndoshta si duket periuda mund të jetë 15 deri në 30 gusht. Jemi thjesht në pritje, nuk kemi ndonjë sinjal. Rendimenti i lartë i grurit mund të merret vetëm me lëndë ushqyese të mjaftueshme në tokë. Në këtë drejtim, para mbjelljes, plerat minerale komplekse me një përmbajtje të lartë azotit dhe fosforit futen në tokë. Shkalla e aplikimit të lëndëve ushqyese varet nga rajoni i kultivimit, sësia e humusit në tokë dhe ndikimi i paraardhësit. Në këtë momente ju ftoj të ndiqni një blok ekonomik. Pandemia e COVID-19 rriti përdorimin e barnave, nga ana tjetër Agjencia Kombëtare e Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore, autoriteti i ngarkuar për kontrollin e produkteve farmaceutike, nuk kreu asnjë kontroll për cilësinë dhe sigurinë e tyre. Kriza shëndetësore e shkaktuar nga koronavirusi bëri që kërkesa në treg për barna të rritej ndjeshëm. Sipas Institutit të Statistikave, importi i produkteve farmaceutike në vitin e fundit u rrit me vlerën më të lartë të dy dekadave të fundit. Sipas të dhënave të Instat, importi i produkteve farmaceutike arriti kulmin në marsin e këtij viti, ku vlera e importit shkoi në mbi 28 milionë euro. Në periudhën e pandemisë, sidomos në valën e parë, duke filluar nga periudha e marsit kur filloi lockdowni i parë, tendenca e lëvizjes së barnave ishte kryesisht e vitaminave për rritjen e imunitetit, të dorezave, maskave dhe alkoolit. Mjetet për të mbrojtur dhe barnat për kurimin e COVID-19 përbën edhe pjesën më të madhe të produkteve të kërkuara në farmaci. Maskat, dorezat, dezinfektantët, vitamina C apo D, si dhe antibiotikë të ndryshëm ishin më të kërkuarit. Stoku i borxhit publik të Shqipërisë është rritur lehtë gjatë trimujorit të dytë të vitit 2021 krahasuar me trimujorin paraardhës. Të dhënat më të fundit të publikuara nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë tregojnë se borxhi publik në periudhën prill-qershor ishte 1.273 trilion lekë nga 1.269 trilion në trimujorin e parë. Në raport me prodhimin e brendshëm bruto të vendit, borxhi publik është rritur në 75.67%, ku drejt 75.47% në janar-mars të vitit 2021. Pjesën më të madhe e zborxhi i brendshëm me 683.9 miliard lek ose 40.65% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërsa stoku i borxhit të jashtëm në fund të trimujorit të dytë ishte 589.3 miliard lek ose sa 35.02% e prodhimit të brendshëm bruto. Në projekt dokumentin e programit buxhetor afatmesën 2022-2024, Ministria e Financave dhe Ekonomisë parashikon që deri në vitin 2024 niveli i borxhit publik ulet në 70.8%, ku drejt 80.4% që parashikohet të shkojë në fund të vitit 2021. Sa i përket prodhimit të brendshëm bruto në trimujorin e dytë të këtij viti, niveli ka qenë i njëjtë me atë të trimujorit paraardhës në 1.68 trilion lekë, duke arritur një rekord të ri historik. Shqipëria është ndër vendet e pakta në botë që nuk e ka të përcaktuar ligjërisht minimumin jetik. E thëndryshe sa paraj duhet në minimalisht një shqiptari për të jetuar. Institucioni i avokatit të popullit hodhi për konsultim publik draft raportin e ri për minimumin jetik në Shqipëri. Sipas dokumentit, vlera e përllogaritur në këtë studim të minimumit jetik të nevojshëm në Shqipëri është 17.875 lek. Avokati i popullit nëpërmjet një resolute ka bërë që shteti duhet të i garantojë një jetesë dinjitoze qytetarëve të vet. Vlera llogaritur prej nesh është bërë mbi bazën e asaj që quhet varfëri absolute. Kemi llogaritur kufirin minimal të kalorive që duhet të marrë një njeri në ditë dhe kemi llogaritur edhe nevojat për shërbimet minimale. I kemi mbledhur të dyja dhe ka dalë një vlerë e tillë. Në llogaritjen tonë kemi marrë ushqimet e shpërt, shpenzimet minimale për ushqim, theksoi avokati i popullit. Ishte ky edicioni informativ për ditën e sotme. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Bashkë miru pafshim.